Ura e bardheve nuk është këthyër vetëm në destinacionin e hedhjes së mbeturinave ku prej vite shëngjan me një kontinjer, por tashmë edhe në vëndin e djegjes së tyre. Djegja plerave në këtë lagje ka bërë që e gjithë zona për redhë kontinjerve të mbeturinave të ndotet nga tymi. Disa banor të regojnë se këj fenomen ka filuar të përsëritet shpesh, por akoma nuk kanë mundur të gjenë personat përgjegjës që është ka një akt të tjil të shëmtuar. Pamvarësisht se kontinjerët e mbeturinave janë të mbushur deri në gryk, në fakt nuk është arsye për t'i vënë flakën, shprehen ato. Një situatë të tjilë nuk i karën as pak në sy institucioneve përgjitse, të cilat her pasere janë gjëndur për balë këti fenomeni. Gjdo dit, shkodrat gjohet e mbuluar nga shullungat të mëdhatymi, ku djegja t'yre është masive në rethina, por edhe në gurë të zi. Ndërshkimi administrativ me gjobë dhe të ishte më pakta që mund të bëhe i kundrejt personave të pa por as kjo nuk ndodhë në një kohë që duhet të ishen vet institucionet, ato që marin masa për të ndaluar rezikun e vazhdushëm, që i ka noset një disit dhe shëndetit të banorve në fshatin bardaj.